Sono Persone 8891 është emri që i zhvendosur sheshit më të ri në Barit të Italisë. Në përkujtim të 30 vjetorit të eksodit të rreth 20.000 qytetarëve shqiptarë me anijen Vlora. Të pranishëm në inaugurim ishin kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj, ajo e Durrësit Emiriana Sako, kryebashkiaku i Barit Antonio De Caro dhe ambasadori italian në Tiranë Fabrizio Buçi. Veliaj teksa vlerësoi mikpritjen e popullit italian, tha se 30 vjet më vonë janë 20.000 italian që kanë zgjedhur të punojnë dhe jetojnë në Tiranë. Gjërat kanë ndryshuar shumë dhe miku im Fabrizio tha, jemi të dy vende të tjera. Tirana vitin tjetër do të jetë qyteti evropian i rinis. Edhe ky është ndoshta momenti që të bëjmë rrugën e kthimit, pra ku të kemi të rinj nga Italia që eksplorojnë Shqipërinë. Edhe sot në fakt edhe për ironitë të historisë dhe të fatit, erdhën 20.000 shqiptarë me anijen Vlora, sot kemi 20.000 italian që jetojnë në Shqipëri dhe në Tiranë. Ndaj dhe fatit i kemi të lidhura bashkë, kuqim në zi presë që në këtë 30 vjetorë përveç se duke kujtuar me mikun tonë kërëtarë në bashkisë Barit, me mikeshën tonë kërëtarë në bashkisë Durrësit, të kemi mundësi dhe të reflektojmë për të ecur për para. Tek sa vlerësoi transformimin e Tiranës, kryetari i bashkisë së Barit Antonio De Caro u shpreh se tashmë dy vendet shohin bashkërisht përpara. La tua città, ne parlavamo ieri sera, è una città bellissima. Ieri ci siamo confrontati chi è Tirana është një qytet mjaft i bukur. Askush nuk do e kishte vënë re dallimin mes dy kryetarëve të bashkive. Mund të ishin fare mirë dy kryetar bashkish italian ose dy kryetar bashkish shqiptar. Nuk do e kuptonte askush përveç faktit që kryetari bashkisë së Barit nuk flet edhe aq mirë gjuhën shqipe. Gjatë vizitës në Itali, kryebashkiaku Veliaj mori pjesë në një sër aktivitetesh në përkujtim të eksodit të madh të 8 gushtit 1991.